me bashkët. Ka bëni rrep. Universitetin Albania dhe Universitetin Mjekësisë në Tiranë, poet, eseist, dramaturg e skenarist, studiues i letërsisë ndime me poezi të kryer nga nxënësit e shkollës. I japim fjalën doktor Hajri Madri. Dashuria për dijen që kanë nxjerrë kuadra dhe njerëz të ditur nga kjo zonë, që kanë përfaqësuar dinjësisht shumbatin, fratrat për rreth, jo vetëm në metropol, por edhe më gjerë. Duhet të përshëndes iniciatorën e këtij aktiviteti, zonjën Elona, gosa e profesor Hasan Lekës, emrin e të cilit mban shkolla jonë, njeriu që ne e kemi idhëm dhe i frymëzimit për dijen, për dashurinë, për shkollën, fratarët e tij, për brezin e tij, të më pastaj, të cilët edhe sot janë profesorët, kontributorët e publik shqiptar. Dashamirësinë e Dibranit, njerëz të shquar të shoqatës së qytetit, me veprimtari të dendur intelektuale dhe politike. Një vendlindje në jetën e tij, s'ka dy vendlindje, më një vendlindje dhe asaj i thot vendlindje. Shko ku duash, jetosh në Paris, në Londër, kudo që të shkosh, në Tiranë, kudo, vetëm një vendlindje ke, aty ku ke lindur. S'ka vendlindje të dytë. Vendlindja mund të mos jetë e bukur, por është gjithmonë e dashur. Në mënyrë të pa diskutueshme e dashur. Jo vetëm e dashur, por vendlidhja jonë plëson dhe kriterin e pare se ti që është edhe e bukur. Shkolla jonë për shdo vjet, kanë qirë breza të vërtet, të menqurit të zgjuar, në përbot të kanë vëshuar, disa janë deputet, pilot, balëtar e kerograf, mjek mësues e inxinjer, oficere, njërës të zgjuar, nga kjo shkollë kanë mësuar, deri zonës ja kanë shtuar, ku kanë shkele, kanë punuar, e kështu gjithmonë të jetë, njërës të ditur do të dalin nga kjoj komunitet, di pra në sheku i ka qënë e parë, si për pushke dhe për fjalë, për menquri e dituri, fjalët janë pa kufi. Moj fushë shumbatit, lartë nga piramida, në majtë të korabit, si qilim më dukesh. Moj fushë shumbatit, në gjitë në reshta pëmësh, në pëndaj kondrine, që në katrini poshtë, gjerë në zemrën time. Dhe në mes të dimrit dhe kursin të pramvera, vajza qami barda, në gjajnë si lulesh qera, për me fartës tënde, shumë heru loda, vese unë me ty, kur nuk në zëvëroda, ti më dhe ca mollë, atë ditë kurika, kushtë unë t'i sola, një tufë me lirika. Këtë arsye, për Hasan Lekën një, edhe për autorët shumbatas këtu që shkruajnë, që kemi edhe dukazinatën që shkruajnë edhe është shumë i lakuar në shtypin e sotëm shqiptar. Në këtë shkollë, e cila mban emrin e universitarit parë të këtij fshati, ish nxënësit dhe ish drejtorit 21 vjeçar të kësaj shkolle, kolegut ton, ish sekretarit të Lidhjes së Intelektualeve të Dibran, doktori i shkencave Hasan Leka, kontributi të cilit me urtësinë dhe mençurinë e tij do të mbahet më gjatë. Gëzuar ditën e librit, i paharruar qoftë emri dhe kontributi profesor Hasan. Ju vëjë thirë gjithë dhe talë që nuk janë këtu. Duhet të kthehen në vendin të tonë që të investojmë. Se gjithë si të bëjmë si gjithë tanë në vendë të nërishme që kanë investuar edhe kanë në këthirë. Pra ndaj, felendroj dhe instatorën e kësaj nisme Lonën që ka bërë për shkollën Hasan Leka. Vërtet është një figurë shquar dhe një figurë të ngellet në mbreza të tanë. Shëndes të gjithë, si të mos, antarët e kryesisë Lidhjes Intelektuale Dibran, që na nderuar sot me pranin e tyre në ditën e librit në shkollën Hasan Leka Shumbat. Data që ne e kemi quajtur si festën e shkollës,
data që është vënë emri shkollës dhe unë e bashkangjisë edhe me një qeshorin që është festa e fëmijëve. Edhe unë gjithmonë në datën 29 maj jeni ftuar gjithë kështu siç jeni, sepse është një sebeb për të mbledhur në shumat, është një sebeb për të sjellë atyre fëmijëve një gjë ndryshe. Është një sebeb për të kujtuar që Asandeka e ka një vend aty që ne vazhdojmë të respektojmë. Pesë vitori i vendit.